kemi një rritje shumë të madhe të kërkesës në Bregdet. Kemi një numër më të shpesh transaksionesh në të gjithë pronat që zhvillohen në Bregdetin shqiptar. Paralelisht me këtë kemi kërkesë shumë të madhe dhe në Tiranë, por në Tiranë është rritur cilësia e kërkesës. Çfarë do të thënë? Do të thënë që vlerësi po bëhet gjithmonë më i kujdesshëm që të investoj atje ku duhet, të investoj në pronën e duhur dhe të investoj në një pronë që e rrit vlerën e saj në afatgjatësi. Duke qenë se jemi një vend që për shumë vite kemi qenë një treg i panjohur dhe sot jemi të hapur globalisht, edhe investitorët në Shqipëri po bëjnë ndryshëm. Fillimisht ishin vetëm investitorët vendas, pra ata që kishin biznese të qëndrueshme, të cilët vinin për investim, ata që donin të shtonin pasuritë e tyre duke bler prona për të dhënë me qera. Sot kemi po këta investitorë që vazhdojnë blejnë, por kemi dhe shumë investitorë të tjerë që vinë nga jashtë. Por ndër 4-5 vitet e fundit janë shtuar shumë edhe investitorë të huaj të cilët e konsiderojnë Shqipërinë si një treg me zhvillim dhe si një treg i cili mund t'i lejojë ata që të shumë fishojnë të ardhurat e tyre në investim në pasuritë të patundshme.